Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Sa po e mylla telefonin me Zuckerbergun, më kërkoj falje mi herë, në abon halal, të kena rënë qaf, të kena myll, të kena hap, të kena myll, të kena hap. Dhe përsoj për këtë ikut, blu, kujtu me se është shaka, tha, se si ka mundësi, tha, ti me 614.000, 15.000, 16.000 followers, me pas 2 milion reaction, nërgo që ka tjerë që ka shumë, ma shumë, dhe si marrë nga 10.000. Që ishi taksira atë ndjesta dhe për ndjesin që të na falësh dhe të bëjmë të atikun gold, jo tik blu, tik gold për ty, presim. Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona.